Ditën e sotme është bërë ditur se gjatë këtyre protestave dhe përplasjeve mes policisë edhe grupeve protestuese, një person ka ndërruar jetë dhe sipas deklaratave të dhëna nga organizatat për drejtat e njeriut në Kubë, janë më shumë se 100 persona të cilët janë arrestuar nga policia vendase. Duhet thënë se i vetmi reagimi i cili ka ardhur nga ana e presidentit të vendit është ajo në cilën ai është shprehur se këto protesta në fakt janë të mbështetura dhe janë të mbështetura nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilat sipas deklaratës së presidentit kanë përdorur madje edhe rrjetet sociale në mënyrë që të përhapin një propagandë të kësaj natyre dhe njëkohësisht të nxisin vazhdimin e këtyre protestave. Duhet thënë që nga organizata e cila merret me monitorimin e rrjeteve sociale ka publikuar të dhëna të cilën tregon që edhe qasja e personave të cilët e kubanezëve, pra qytetarëve në Kubë, për sa i përket përdorimit të rrjeteve sociale si WhatsApp apo Facebook, është kufizuar, duke bërë njëherë thirrje që në këtë situatë personat nuk janë të lejuar dhe janë të kufizuar për të shfaqur imazhe apo njëkohësisht dhe të japin informacion në lidhje me situatën dhe këto protesta antiqeveritare të cilat po zhvillohen në Kubë.